Karateisti Berat Jakupi me datën 5 dhe 6 shtator do të merë pjesë në turneun prestigios Karate One Premier League Istanbul Open. A i kësa i për herë të parë do të prezentohet si antari klubit të ti të karates Asiart. Për pjesë marje në këtë garë prestigiosi që mbahet në Istanbul, Berat Jakupi në një intervist ekskluzive për televizionin art dhe se ka bërë përgatitje të duhura. Se për këtë turneut, qëllimi ima është shqe... që të ngrisë formën gradualisht pasi qëllimi kërësorë është e, kampionati europian që do mbajt vitin e ardhëshëm pasi këtë vit, djeri në fund vitit nuk kemi e, garat e tjera e, europiana apo botërore, dhe qëllimi kërësorë normal që është europiani vitit ardhësh Në turneun prestigjios të karates, Karate One Premier Liga Istanbul Open 2015, është se do të marrin pjesë elita e karatez botërore. Gati gjithë karatistët më të mirë në nivelit botëror do jenë atje, si kampionat e botës aktual të Evropës, nën kampionat dhe gjithë të tjerë, Erkan, Enes Erkani, Bitevici, Agajevi, Mamajevi, gjithë. Në me thëndë dhe jenë pjesë marës në, në këtë kampionat. Beratja kupi për në Stambol niset të mërkurën, ndërsa a i du të garoj ditën e dytë të garave dhe atë në kategorin 84 kg me fillim në orën një mbëdhijet.